Ndërtimi i kampusit universitar do të jepet me partneritet publik-privat nga ana e Bashkisë së Tiranës. Unë këtu ndodhem me zonjën Lealba Pelinku, drejtuese e departamentit antikorrupsion në Selim Blu, për të mësuar më shumë në lidhje me këtë konvencion. Ndërtimi i këtij kampusi, a mund të sjellë më pas edhe shkatërimin e qytetit studentë aty ku kanë dalë shumë breza dhe kanë jetuar dhe kanë kaluar, kanë ndjekur dhe studimet shumë studentë ndër vite? Atëherë, si premisë e përgjigjes në pyetjes suaj, vlen të theksohet diçka, dhe më thonë të sqarohet diçka opinioni publik. Është e pa diskutueshme nevoja e një ndërtimit të një kampusi universitar. Ajo çfarë kontestohet nuk është nevoja pra e ndërtimit të këtij objekti. Ajo çfarë kontestohet është instrumenti dhe procedura që kanë ndjekur për të disaton herë Këshilli i Ministrave i Qeveria për realizimin e këtij objekti. Konkretisht, kur i referohem instrumentit, e kam pikërisht fjalën tek partneriteti publik-privat. Tashmë është bërë refren i kryetarit të Këshillit të Ministrave, i kreut të Këshillit të Ministrave dhe i përfaqësuesve të qeverisë së tij, argumenti se kur flasim për partneritet publik-privat, kemi të bëjmë me diçka ligjore. Është shumë e vërtetë që kemi të bëjmë me diçka ligjore që i parashikon ligji, por po ky ligj parashikon edhe kushtet sine qua non, të cilat pra duhet të përmbushen për të mundur për të bërë të mundur pra përdorimin e këtij instrumenti si alternative prokurimit publik apo e koncesionit. Dhe për fat të keq duhet të thonë që përdorimi i këtij instrumenti në këto vite, në këto 6 vite, ka qenë në të gjitha rastet në kundërshtim me ligjin sepse nuk janë respektuar ato kushte si studimi i fizibilitetit, interesi publik, mirë menaxhimi i fondeve. Dhe në rastin konkret, nëse do t'i referohemi në rastin konkret, nuk kemi asnjë transparencë nga qeveria. Të paktën a është ndjekur ai proces i analizës krahasuese me prokurimin publik. Lidhur me procedurën. Duhet të thonë që vetëm par dje publiku u njoh me anë të vendimit të Këshillit të Ministrave që ky Këshill Ministrash tashmë e ka marrë vendimin për përdorimin e partneritetit publik-privat për realizimin e këtij objekti. Ajo çfarë duhet të thonë është që kjo fazë duhet i paraprirë nga një fazë konsultimi me grupet e interesit. Për analogji, po i referohem në aferës së teatrit kombëtar. Duhet të thonë që formalisht, edhe pse fars, të paktën një fazë konsultimi me grupet e interesit pati. Punë tjetër se pastaj u përçan, u blen, u dhunuan, por të paktën edhe fars pati një fazë konsultimi. Në dijenin tonë nuk na rezulton që të jetë konsultuar grupet e interesit, senati, stafi akademik, këshillat studentor. Pra tashmë qeveria ka vendosur pa i përfshirë këta grupe interesi. Vendoset, pra krijohet një marrëdhënie ndërmjet partnerit privat dhe partnerit shtet, ku në mes rri bota universitare e cila nuk pyetet absolutisht për këtë vendimarrje. Problemi tjetër, nuk ka fare transparencë në lidhje me menaxhimin dhe kushtet pra të kontratës që do të lidhet ndërmjet partnerit shtet dhe partnerit privat dhe cili do të jetë roli i universitetit në këtë mes. Kush do ta menaxhojë infrastrukturën? Kush do të vendosë, për shembull marr një shembull, kush do të vendosë për tarifat apo do të ketë apo nuk do të ketë dhe sa do të jetë tarifa për parkimin, nëse do të ketë parkim? Do të përfundojmë si tek QSUT-ja, ku e dim të gjithë që tashmë edhe personeli mjekësor përfshihet në pagesë. Tjetër gjë për shembull që vjen në mendje, kush do ta marrë vendimin për praninë e forcave të policisë në këtë kampus? Kur është agër, e dim që është agër i rektorit apo dekanit. Do ta marrë partneri privat? Po, për sa kohë që ju thoni se universiteti është përjashtuar nga ky proces. Me ndërtimin e rritjes së kampusit, a mund të kemi edhe rritje të tarifave për studentët? Në kushtet e mungesës të plotë të transparencës, çfarë do lloj dyshimi është i përligjur? Është e lishme, kur flasim për procedurat e partneritetit publik-privat, çfarë lloj procedure që finalizohet me një kontratë publike, është më së lishëm qëllimi i privatit, i subjekteve privat që hyn, pra vendosin të hynë në një procedurë konkurruese, me qëllim që nga kjo kontratë realizojnë fitim.
Çështja që shtrohet është, mbi kë do të rëndoj ky fitim? Pra, si është menduar skema për të realizuar fitimin e palës private? Skemat që kemi parë deri më sot, referuar aferës po prapë të teatrit kombëtar apo të stadiumit kombëtar, janë fitimi i privatit në rastin e kompanisë Fusha konsiston në ndërtimin e disa kullave në truallin shtet. Në rastin e stadiumit kombëtar nuk është kemë pasur PPP, por gjithsesi e ngjashme. Fitimi i palës private ka konsistuar po prapë në ndërtimin e një kulle, një stadiumi me një kullë, dhe sot kemi një stadium me një gjysmë tribun. Në lindje të drejtat mendojmë që fitimi i privatit edhe në këtë rast mund të jetë me një skemë të ngjashme. Dyshimet tuaja janë se në mund të jetë pikërisht ajo pyetje që ngritët juve, mund të rëndoj mbi universitetin i cili po prapë mbi tarifat universitare, që e përsëris nuk është përfshirë në këtë vendimarrje. Ka dhe një problem në lidhje me përmbajtjen e vendimit të Këshillit të Ministrave. Është parashikuar ngritja një komisioni me 9 anëtar, nga të cilët 5 anëtar, pra më tepër se gjysma e nevojshme për vendimarrjen, janë përfaqësues të autoritetit kontraktor të bashkisë. Nuk ka asnjë anëtar të këtij komisioni që të përfaqësojë Universitetin e Tiranës apo të Arteve. Ka një përfaqësues nga Ministria e Brendshme për të përfaqësuar Akademinë e Policisë. Pse nuk janë përfshirë, nuk u përfshin në fazën paraprake, pra në fazën i referohen fazës për të mbritur në përfundimin që instrumenti partneritet publik-privat na qen ka më i miri. Pse nuk përfshihen në këtë fazë tjetër të procedurës? Për analogji kemi po prapë situatën të kopshi botanik. Parashikohet në të vendim marja e mendimit nga përfajsues të universiteteve, e mendimit për qëfar, e mendimit nëse do të mbilen pem apo shkure, se qëfar një gjyre do të kenë godina, si mund të meret stafi akademik, do të imaginojmë që stafi akademik dhe studentët meren përdore në një infrastruktur të ndërtuar nga privati dhe i thuet, kjo është, ju pëlqen mirë, si ju pëlqen mirë, e kemi vendosur neve, qeveria dhe pushteti lokal, dhe do t'i nështroheni kushteve që kemi përcaktuar unë dhe pala private. Kjo është një situatë absurde. Përse Bashkia e Tiranës zgjedh partneritetin publik-privat, a nuk ka fonde qeveria për të ndërtuar edhe vetë kampusin universitar i cili është denoncuar edhe nga ana juaj? Në fakt e thash edhe në fillim, një nga skemat alternative është prokurimi publik. Nuk kemi asnjë informacion nga ana e qeverisë pse nuk ka zgjedhur për shembull prokurimin publik. Në ku qeveria mund të zgjidhte skema financimi për të realizuar ato çfarë kishte në plan për të realizuar, pra për të marrë produktin final. Është më së mundur që të realizohet me fondet plotësisht me fondet e shtetit, absolutisht po. Përderisa miliarda po shkojnë në objekte të panevojshme, përderisa miliarda të tejfryra, pra për objekte të cilave u tejfryhet, siç kemi parë rrugën Milot Baldren dhe shumë të tjera vepra të projektuara dhe të realizuara nga qeveria. Patjetër që është e mundur. Për të ndalur përsëri tek Bashkia e Tiranës, çështja e kopshtit botanik që vijon në gjykatë, kampusi universitar që denoncohet, çfarë ka mbetur, diçka tjetër që nuk është kapur po e quajnë nga Bashkia e Tiranës dhe nuk është dhënë me partneritet publik-privat? Është një përgjigje tashmë e qartë për gjithë publikun se çfarë ka ndodhur, pra si ka operuar Bashkia e Tiranë me territorin që administron të Tiranës. Frymarrja që i merret për ditën më tepër këtij qyteti, kësaj popullsie, duke shfrytzuar çfarë do lloj hapësire të lirë pas një kriter për realizimin e interesave klienteliste, të pastra klienteliste. Ju si opozit, her pas here keni denoncuar si tek afera teatrit kombëtar që pas qëndron kompania Fusha. A keni informacion se cila kompanie qëndron pas koncesionit me partneritet publik-privat për ndërtimin e kampusit universitar? Për të qenë korrekte, do të më duhet të thosha vetëm që kjo skem e ndjekur, procedura e ndjekur, instrumenti e ndjekur, mos përfshirja e grupeve të interesit, mungesa e plotë e transparencës, përliq dyshimet nga ana e kujtdo që flitet për
një shtrëngim duarsh në tavolinë që i ka paraprirë vendimit të Këshillit të Ministrave për ta dhënë me partneritet publik-privat. Shtrëngim duarsh kuptohet ndërmjet qeverisë dhe klientit të radhës, se do të jetë një ndër ata emra që prej kohësh dëgjojmë për ditë. A një klient tjetër i radhës, kjo mbetet për tu parë. Sigurt duket që kemi të bëjmë me një fitues të paracaktuar. Një padi është ngritur ndaj jush nga Ministria e Brendshme pas një deklarate me Selin Blu ku ju hidhni dyshime për koncesionin e uniformave të policisë. Si po ndiqni këtë çështje dhe duke denoncuar her pas here aferat korruptive, është ajo frika për një padi tjetër? E sigurt është që një strategji e tillë e radhës, ndjekur nga qeveria e Rilindjes, nuk tut, nuk frigon askënd, përkundrazi. Është e sigurt dhe kjo biles përforcon, si thua, nevojën për të ngritur gjithnjë dhe më tepër zërin ndaj aferave korruptive të kësaj qeverie, sepse me këtë akt që ka ndërmarrë qeveria me një seri të gjatë padish kundrejt denoncuesve të opozitës, opozitës në përgjithësi, nuk bën gjë tjetër vetëm se provon frikën e saj ndaj asaj çfarë pritet të ndodhë nesër kur sistemi gjyqësor të funksionojë normalisht. Që do të thotë, kjo është një përpjekje për t'i paraprirë, për t'i konsideruar si gjë e gjykuar të gjitha këto afera nëpërmjet këtyre proceseve gjyqësore. Drejtoni Departamentin e Antikorrupsionit në Selin Blu, së fundmi keni bërë një denoncim tjetër në lidhje me shërbimet, 472 shërbimet në IL Benja, po sa i shërben kjo platformë qytetarëve? A duhet që të investohet për shërbime online, apo duhet të investohet për disa gjëra bazike që ju mungojnë qytetarëve shqiptarë? Në parim duhet tënë që shërbimet online pa tjetër që janë një instrument shumë efikas për të shmangur korupcionen, për të pasur transparentës, për të aksesuar më mirë publiku kundrejt tyre shërbimeve. Problemi që ndronë që për të arritur për t'i ofruar me një propagandë madhe publiku shqiptarë këto shërbime online, e nevojshme ishte që të studiohesh në grupmoshat mundësit e aksesit, kapacitetet e aksesit, dhe për të parë se sa realisht kjo do të ishte efektive dhe do të qonte drejt për mirësimit të aksesit në shërbimet publike, sepse rizikohet, si që ndodhë në sektor caktuar, si që është për shumbull regjistrimi pasurive të paluajtshme, që çështja të kthehet, ose si thua sektori, ose kjo mënyrë të taksesuarit të kthehet në një kaos të plot dhe në analizë të fundit në mosmarjen e shërbimit, i cili të paktën në rrugën tradicionale me peripeci, por merej. Do rikthejme pak tek kampusi universitar. Në muajin vjetor u shembën disa godina në fakt, ku jetoni familjar të persekutuar, pati përplasje midis mazhorancës dhe opozitës, por midis banorve dhe policisë bashkiake. A mendoni se shembja këtyre godinave, pra se bepi ishte tërmeti dhe po i hapë rrugë ndërtimit të kullave përreth qytetit studenti? Në fakt, duke pas parasysh që nuk ka pas një procedurë transparente dhe ka qenë e diskutueshme nevoja për shëmbjen apo jo, pra një palë ekspertësh të bashkisë i kishin bën kryqin dhe ekspertë të tjerë nuk e gjenin me vend, pra i kishin kualifikuar pra si godina. Dhe kjo gjë në fakt nuk ka qenë e lokalizuar vetëm tek qyteti studentik, të praktikë bashkia Tiranë po e ndjek edhe në territore të tjera të bashkisë, si për shembull në kombinat. Qëllimi pastër është ndërtimi, pra është një prelud që neve na bën të mendojmë që do të shkohet, pra shëmbja e këtyre ka të bëjë me realizimin e qëllimit për ndërtimin e kullave apo të gjithsesi të pallateve apo gjithsesi të objekteve të cilat realizojnë qëllime klientelisë. Cila do t'jenë hapat e opozitës në lidhje me këtë aferë si që është qëtu nga Departamenti Antikorrupsionit për kampusin universitar? Sigurisht nuk do të ndalemi vetëm thjesht me denoncimin e kësaj çështje, por do të vijohet me hapat konkret të cilat kanë si synim ndalimin e realizimit të kësaj afere skandaloze.
Apo punohet nga ana juaj, nga ana e këtij departamenti në Selin Blu për të denoncuar të tjera afera, siç është ajo e unazës së re, e uniformave të policisë, afera e kampusit universitar, cilat do të jetë denoncimi i rradh? Sapo a është në a punon çdo ditë ky departament për t'i treguar qytetarëve se çfarë bën qeveria shqiptare? Po, dhe në fakt në këto 6 vite, 7 vite të qeverisjes, ka qenë punë e përditshme dhe në një farë mënyre, për fatë të keqë duhet të thënë, opozita, sepse nuk është kënaqësi ta thuash, opozita dhe në mënyrë specifike departamenti, ka pasur një burim të pashtershëm të çështjeve me cilat duhej marrë dhe është marrë. Nga viti në vit, 7 vite qeverisje nga ana e Partisë Socialiste, keni denoncuar më shumë për këto afera, rriten shkeljet që bëhen nga ana e qeverisë? Nga pikpamja statistikore, do thosha që trendi ka qenë i njëjtë në fakt që në ditët e para të kësaj qeverisje. Mbajmë kujtojmë tu koncesionin e check-upit, i cili i hapi rrugën, jashtë procedure dhe transparence, ende sot për publikun, i hapi rrugën në skemave të mirë menduara për para nga kjo qeveri, pra që ditën që është ullur në tavolinën e kryeministrit, kryeministri ka pasur një strategji të qartë që vetëm i ngeli ta implementonte dhe duhet të thënë që ja ka dalë me sukses, sepse kemi parë skema nga më të pa imagjinueshme të në keq përdorimin e ligjit, në shfrytëzimin e pronës publike, në shfrytëzimin e pronës private, siç është duhet thënë tu edhe ligji për investimet strategjike, që prek edhe të drejtën e pronës private, pra jo vetëm ato publike. Pra, njësër strategjish, duhet thënë që janë strategji të mirë menduara, të cilat kanë synuar kapjen e çfarëdo lloj të mire, private dhe publike në duart e atyre pak njerëzve. Faleminderit. Faleminderit ju.